Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Hoqi dorë nga mbrojtja e autorit, flet avokati, ishte i qeshur, nuk ishte. Klodian Çalamani në braktisi avokati mbrojtës që ishte caktuar nga shteti, Erlis Nakollari, i cili ishte caktuar nga shteti për të mbrojtur autorin dhe ka zbuluar arsyen se pse mori vendimin për të mos e mbrojtur. Emri im është lakuar në përmedia dje, unë nuk jam avokati ti, jam caktuar për të marrë në pytja autorin për këtë ngjarje, jam thirrur nga shteti se ligje dhe procedura e kërkon që autori të ketë një avokat nëse nuk e ka gjetur vetë, si aroj fillimisht avokati. Nakollari u shprej më pas se në fillim është njëri dhe më pas avokat dhe nga ana morale nuk mund të ishtë avokati 38 vjeçarit. Unë kam shumë vite punë, por nuk kisha parë diçka të tillë. Kur është marrë në pyetje dhe gjatë dëshmisë, Klodiani ishte shumë i qetë dhe i qeshur, që në momentet e para kam hequr dorë. Nga ana morale nuk mund t'i dilja në mbrojtje, ishte rasti i parë që nuk munda që të vazhdoja akoma më tej, ka thënë avokati. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.